Berat. Po, ti Nasrallahun se ke takuar në njerë. Jo, po është një gjë interesant, Fevzi. Po, dhe më thonë, prej gjitha organizatave që konsideron terroriste për Shtetet Bashkuara të Amerikës, udhëheci i Hezbollahut Hasan Nasrallahu nuk bën pjesë në mesin e atyre që janë radikal sa i përket religjionit. Dhe më thonë, për ta bie fjala, kjo ka qenë në raportet mira një kohë gjatë edhe me Jeremy Corbynin e Britanisë Madhe. Ky nuk e ka imponuar modelin e jetës islamike siç e ka Irani. Siç e ka Irani. Domethën, ky është i rritur në një lagje të krishter. Sigurisht ka njësë më të mirë të Libanit aty poshtë edhe. Po Libani nga një lagje në tjetrën nuk kuptohet më ku hynte lagja krishtere ku delte muslimania. E vërtet, po ky domethën nuk ka qenë inspiruar prej islamit sesa më shumë prej identitetit le të themi kombëtar, po pastaj ndryshimet që kanë ndodhur në Iran, Irani i ka inspiruar dhe i ka financuar edhe Hezbollahun dhe shumicën e proksive që i ka. Domethënë përveç Hezbollahit këtu i ka shit në Irak, i ka shit në Siri, Huthi i ka atje. Një gjë interesante që jam vlen më u thon këtë emision, pasuesi i Hezbollahit tash është dhënër i Kasem Sulejmanit, i atij që u vra prej ish kreu të gardës republikane iraniane. Krushku. Ish kreu. Berat, vetëm se duket se Izraeli krushk po. Ja se to me këto termat ne dhe ju ngatrohemi pak. Kam parasysh që Izraeli duket se po fiton një pjesë të madhe të luftës sepse po tregohet i pamëshirshëm në bombardimet. Pra qëllon një lagje të banuar në mes Libanit e këto ka përdorur shumë inteligjencën, pra po flas shërbimin sekret, ose fjala inteligjencë tani kujtohet sigurisht ai e gjitha. Duket se shërbimi sekret izraelit po rezulton më efikasi që njohim ne deri tani në historinë e shërbimeve sekrete. Domethënë patjetër aty asnjë dyshim, është shumë hapa përpara tjerëve, bie fjala edhe këtë që thash më herët, shërbimi izraelit e ka ditur në sakt se kur do të hyjnë raketat balistike në Izrael. Ajo që ka dashur ta mështu, ndoshta i kontribuon pak edhe debatit. Shtetet Bashkuara të Amerikës në fillim të konfliktit në mes Izraelit edhe Hamasit e ka ndalu Izraelin. Izraeli ka pyetur Shtetet Bashkuara të Amerikës gjithmonë sipas medjave dhe analizave perëndimor, ka kërkuar leje për vrasjen e Hasan Nasrallahut. Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk ja ka dhënë lejen për vrasjen e Hasan Nasrallahut. Ajo që ka mbetet për mua enigmatike Fevzi po dhe mysafirët tjerë në studio është pse ky nxitim para zgjedhjeve në Amerikë. Domethënë për mua është habia më e madhe, domethënë kur dihet që ta zonë, për Izraelin, ndoshta ardhja Trumpit është më e favorshme. Pra, pse po nxitohet Izraeli për me eskalu situatën, kur ndoshta Trump vjen pas 20 ditëve. Në anën tjetër, Irani, dhe më thonë, pse po i përgjigjet Irani, tash, për mu, sepse zakonisht njerëz presin, edhe shtetet presin, kur ka zhvillime politike, në një superfuqi së Shtetet Bashkuara të Amerikës, ajo që ka për mu, pra, vazhdojnë me mbetë enigmë është, pse po nxitohen, kujt po i lëvërdis, Bidenin pushtet tash ose kujt nuk po i livërdis ardhja Trumpit më vonë. Pra ti mendon që po luhet në lindjen e mesme, po luhet një pjesë e dramës zgjedhjeve amerikane apo jo? Pa diskutim. Po shumë e rehatshme kjo tani. Çdo gjë që po bëhet tash, aty është e kalkuluar me zgjedhjet e nëntorit të Zgjedhjeve Bashkuara të Amerikës. Sepse nuk ka asnjë kuptim. Nuk ka asnjë kuptim ky nxitim i tashëm. Ty e di që ka zgjedhje pas më pak se 40 ditëve atje. Një gjatë që e di unë është, bje fjalla, Trumpit i lëvërdis hapja një konflikti në lindjet mesme, sepse a i vazhdimisht ka thonë që Biden është i dopt, lideri dopt, nuk i frikëzohen shtetet e tjera, edhe prandaj ka luftë në Rusi, sepse kur isha unë prezident nuk ishte asë një luftë botënore. Dhe më thonë, tash, apo ja ban Bibi Netanyahu një argat, apo ja ban një nder Trumpit që mja hap edhe një luftë tash, që mu duke edhe me i dopt, kjo është çështje tjetër. Po tash, çfarë ndodh nëse Biden reagon ashpër dhe godet Iranin? Pra kjo i sjell poena në zgjedhjet e brendshme të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pra janë shumë panjohura. Por kjo e zgjeron konfliktin në lindjen e mesme në përmasa të panjohura ndonjëherë. Absolutisht, domethënë, absolutisht, po se ne kemi pasur në vitet 80 konfliktin Iran-Irak, që zgjati 8 vjet në Mosgaboj, kemi pasur konflikte të vazhdueshme pra atë vitit 56, 67, 73 në lindjen e mesme që kanë qenë konfliktet kryesore, por ne nuk kemi pasur një konflikt tillë që të përfshijë gati gjithë vendet. Me gjithë neutralitetin e Jordanisë për momentin se Egjipti është jashtë dhe të Arabisë Saudite
që çuditërisht ka thënë që nuk do ta njohë shtetin e Izraelit për sa kohë, edhe pse ishin prag njohjes. Për sa kohë kanë ndodhur masakrat në Gaza, por që gjithsesi nuk ka asnjë lloj roli aty rrotull. Po kjo kohë tani është shumë e veçantë në Amerikë. Dhe ka shumë të drejtë Berati, sepse shiko, përpara zgjedhjeve gjithmonë, administrata, dhe ashtu kusht ndodh gjithandej, kush e njeh shumë mirë administratën e shtëpisë bardhë dhe di për shembull që nga pranvera njerëzit kanë filluar të mendojnë se ku do shkojnë, se administrata nuk është vetëm presidenti, janë gjithë, kjo është gjithë ingranazhi. Kështu që ky moment i tanishëm, unë do shkoja aq lart sa të mendoja për konspiracion që kjo po bëhet për të ndihmuar Trumpin. Sepse ne e dim që me Trumpin, Netanyahu veçanërisht, apo qeveria e djathtë, si me themi, ose krau i djathtë i qeverisë të Netanyahu, ka raporte më të mira me të djathtë amerikane. Preferenciale, po themi se preferenciale. Por nga tjetër, Amerika me Izraelin, pavarësisht kush është presidenti, ka raporte po ashtu. Do ta ketë raportin. Tanë, çështja është, çe përpara zgjedhjeve, dhe vëmendja dhe vendosmëria, do të jetë në një shkallë më të ulët se je përpara presidentit të ri. Kështu që pavarësisht se Biden dhe sekretari i mbrojtjes doli dhe tha që ne do të ndihmojmë Izraelin në këtë situatë të vështirë të sulmuar në mënyrë të padrejtë në Iran. Po ishte edhe një tweet i presidentit tjetër. Po dhe i sekretarit. Puna është që nuk do futet njëri aktivisht tani në këtë moment në luftë. Në kuptimin nuk do i leverdiste të përfshihej në këtë fazë, sepse nuk është thjesht presidenti Biden që është në largim, pra që të lejë një shenjë në largim. Është situata e tillë. Kështu që ky ka qenë një moment për mendimin tim shumë pragmatist për ta eskaluar, për ta acaruar dhe më shumë çështjen, sepse Amerika do ishte pak më e pafuqishme në këtë moment administrata e shtëpisë bardhë për t'u përgjigjur agresivisht këtij, si më thënë, acarimit të marrëdhënieve që mund të kemi ne. Shive tani një reagim që nga është i certifikuar i Mossadit, po. Izraeli do të sulmoj Iranin në mënyrë intensive gjatë natës së sotme.